Sot situata në dy qarqet Vlorë, ku jemi tani dhe në Gjirokastër është shumë më e qetë. Po e fillojmë nga Gjirokastër në rast se nuk mërziteni. Në Gjirokastër dje jemi përballur me një situatë shumë të vështirë sepse ka patur disa vatra zjarri në mënyrë të çuditshme, por në fakt edhe të shpjegueshme kur kemi parasysh që tashmë i kemi të forta fare dyshimet lidhur me zjarrin e qëllimshme. Pra disa vatra që kanë shpërthyer pothuajse në të njëjtën kohë dhe në distancë nga tjetra, shtuar pastaj edhe kushtet atmosferike, pra një erë fortë që ka fryrë rreth 3-4 fshatrave Krin, Arshilengo dhe Asim Zenel, ka patur flak të shumta, zjarre të shumta. Fatkesisht kemi patur një humbje jete dhe një lëndim, ngushëllime për familjen. Jemi përpjekur shumë që të mos ketë prekje të fshatit, mos kemi banesa të djegura. Sidomos në fshatin Asim Zenel, gjerdani flakëve ka rrethuar fshatin edhe kanë qenë largësi 50-100 metra, por më në fund ja kemi dalë me përqendrim të madh zjarfiksesh, edhe trupash toksore dhe trupash ajrore. Helikopterët, dy helikopter, njëri pas tjetrit, kanë punuar deri në orët e vona të natës dhe sot mëngjes jemi gdhirë në një situatë shumë më të qetë. Tani që flasim, vatrat janë fikur, ka vetëm vatrat vogla inaktive për cilat kemi një dislokim trupash edhe forcash që po i eliminojnë. Vim këtu në Vlorë, natë e mundimshme ka qenë në Pasha Liman, në orën 8:30 të mbrëmjes, ne e konsideruam të fikur zjarin mbi Pasha Liman, pra nuk kishim vatra aktive. Në orën rreth mesnatës, pas mesnatës, ka shpërthyer një zjar i madh mbi bazën e Pasha Limanit. Kishim dislokuar për vigjilencë një numër shumë të madh trupash në bazën e Pasha Limanit, edhe zjarfiksesh vepruan me njëherë dhe rreth orës 4 të mëngjesit është shmangur me keqja, është fikur zjari, po punohet akoma me helikopter për të eliminuar plotësisht vatrat e zjarrit mbi Pasha Liman. E imagjinoni, bëhet fjalë për një bazë ushtarake që e rrit akoma më shumë përgjegjësinë dhe po nivelin e rëndësisë që ka. Vatra më serioze tani për momentin vazhdon të ngelet Karaburuni. Dje kemi shmangur për hapjen e flakëve drejt banesave të fshatit Dukat, pra e kemi eliminuar më të keqen prekjen e fshatit. Është djegur një faqe e malit kryesisht në shkure dhe bimësi të ullët. Reziku i madh këtu, e kam shpjeguar edhe dje, ngelet që duhet eliminuar pa tjetër prekja e parkut të Logaras. Sot jemi shumë optimist, sepse kemi 3 helikopter në punë, aktualisht që flasim këtu në Vlorë. Po punohet në disa drejtime, po punohet nga Pasha Limani në drejtim të Dukatit, por po punohet edhe nga pjesa jugore, nga Palasa, për të mos lejuar avancimin e vatrave të zjarrit në atë drejtim. Kam thënë edhe dje, ju kemi që në kryet e erës i kemi dërguar kërkesë për mbështetje qendrës evropiane të emergjencave civile prej ditësh, por edhe në mënyrë bilaterale shteteve fqinje dhe shteteve të tjera, Italisë, Greqisë, Zvicrës, Turqisë. Me Çekin kemi patur një marrëdhënie, ambasadorin e Ukrainës më ka kontaktuar vetë dje dhe më ka siguruar që edhe ata po punojnë për të na dhënë një mbështetje. Duhet patur parasysh situata shumë e vështirë dhe në rajon, shumë më vështirë se këtu te ne, por kam një lajm pozitiv për ta ndarë me ju. Holanda është përgjigjur në mënyrë shumë bujare dje në mbrëmje, dhe sot presim që të dërgojnë një skuadrilje për të bërë rikonjicionin e zonës, për të vendosur ku, si edhe me sa forca do të na mbështesin për zjarret këtu në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë. Zoti ministri, nuk mendoni që ka ardhur koha të ketë një refleksion për zjarret, për infrastrukturën, për kapacitetet? E shojmë, jemi në sytë e gjithë botës se sa të varfër jemi në këtë fushë. Ministri i Mbrojtjes do ketë ndoshta, jemi të varfër edhe do të jemi shumë të varfër në raport me superfuqi si Turqia, për shembull, e kam fjalën ushtarake, të cilat nuk kanë çfarë bëjnë këtyre situatave, nuk i parandalojnë dot 100%. Natyrisht, kjo shkon paralel me të gjithë shoqërinë, me bashkëpunimin komunitar. Unë jam i bindur jo si le të themi si jo ekspert, por si i konsultuar me shumë ekspert
të fushës që kemi të bëjmë me zjarëvënje të qëllimshme. Si eliminohen ato? Nuk eliminohen me urdhën e peshkut, eliminohen si një përgjigje të gjithë shoqërisë, eliminohen si një ndërgjegjësim akoma më lart të qytetarëve, të cilët duhet të mos e quajnë spionllëk, po ta quajnë qytetari. Informacion, të lutem, informacionin për të dyshuar, ata i dinë dhe me emra, na kanë furnizuar emra, i kemi janë ndaluar, arrestuar disa prej tyre, për disa prej tyre ka prova, më ka thënë ministri i Brendshëm dje, edhe drejtori i policisë. Edhe vatrat sa më herët lajmërohen nga komuniteti jashtë mirësht, e padyshim nuk duat të heq asnjë lloj, le të themi, përgjegjësie që kanë strukturat tona të mbrojtjes civile, Ministria e Mbrojtjes, ministritë e tjera, për të qenë edhe më pranë, edhe më të shkallëta, edhe më fleksive, edhe me më shumë forca. Por duhet të mirë kuptoni që ka limite çdo shtet. Pra, nuk e sollas kot si shembull Turqin apo Italinë. Sa do i fuqishëm të jetë një shtet, asnjëherë nuk ka aq kapacitete sa do t'i duhen për të përballur situata të jashtëzakonshme. Kështu që na ndihmoni edhe ju, të lutem, sepse kam mbaruar fjalën. Na ndihmoni edhe ju si një pjesë shumë e rëndësishme e opinionit publik për të përforcuar këto mesazhe. Unë ndjek politikën edhe në vendet e tjera, nuk kam parë për shembull në Itali që në kohën e zjarreve apo në Turqi apo në Greqi, në kohën e zjarreve të ketë një le të themi histeri kundër atyre që janë në frontin e parë të punës. Sa pak flasim për atë ushtarin që përballet në majt malit me zjarin, sa pak flasim për një grup vajzash që i kam takuar dje, Fatma edhe shoqet e saj, nga 21 vjeçësh Fatma për cilën po flas, edhe 5 goca të tjera që me shumë pasion, me shumë dashuri për vendin, punojnë në flak dhe pastaj kur kthehen në repart e shohin që ju ka dalë fytyra nëpër portale të opozitës apo denoncime të opozitës që kanë punuar me mjetet rrethanore. Nuk është e vërtetë. Nuk punohet me mjetet rrethanore dhe ju lutem mos i bëni qesharaken nëse ka ndonjë ekspert që del të thotë se si shuhet zjarri më mirë se sa këta që punojnë këtu, që e di më mirë se le të na i thotë, le të na ndihmoj si qytetar. Nuk është ndihmë në rast se përdorim nota pejorative për ushtarin apo ushtaren që përballet me zjarret në mënyrë shumë të nuk e kam fjalën për ju, e kam për infrastrukturën. Nuk e kam fjalën për ju, e kam fjalën për opozitën. Nuk e kam fjalën për ju si media. Juve ju falenderoj sepse pa komunikimin tuaj do kemi të vështirë edhe të dërgojmë mesazhe në adresë qytetarëve. Mesazhe për evakuim, mesazhe për mbështetje, është e pamundur që të menaxhojnë procedurën. Ju thoni një helikopter ndërkohë që un mund t'ju tregoj 3 helikopter në fluturim. Dhe po flas, i ke 3 helikopter tani mbi kamerat tona, janë 3 helikopter që është e mundur me 3 helikopter e marrim të mirë që janë 3. Atëherë është e mundur që të marrim. As me 30 helikopter nuk është e mundur. Njëkohësisht është në Vlorë në Gjirokastër. Është e pamundur edhe me 30 helikopter. E dini sa kushtojnë 30 helikopter? Është e pamundur që ti të ketë një shtet si Shqipëria dhe një shtet më pas se ne. Është e pamundur që të menaxhosh në të njëjtën kohë të gjitha vatrat në të gjithë Shqipërinë. Vetëm dje në Gjirokastër ka patur në të njëjtën kohë të ndezura 10 vatra zjarë. Unë mendoj që ja vlen shumë më tepër të merremi me faktin që si ka mundësi në të njëjtin moment në distancë shumë të largët njëra nga tjetra të ndizen 10 vatra zjarri brenda një territori të një bashkie, sa një bashkia apo sa një apo sa 2-3 fshatra të marrë së bashku. Ky është lajmi, mendoj unë, dhe kjo është ajo për cilën duhet të kemi edhe analiza, edhe analist, edhe ekspert, se unë nuk jam ekspert. A ka përgjegjës për zjarrin e Karaburunit, ka përgjegjës? Kemi marë emra, i kemi dhënë emrat strukturave lizbatuse, ka marë garanci edhe nga Ministri Brendshëm, me cilin jam kontakt të vazhdushëm, edhe nga drejtori i policisë, që do të ketë investigim, ndalim të tyre, janë ndaluar 3-6 gjithsej në këto ditë të zjarëve, po 3 janë vetëm ditë në djeshme. Ka të dhenat mjaftushme, me sa më thonë, për të vërtetuar që zjarët janë qëllimshme dhe që për t'i lidhur ata me emrat për katës. Si që thash, kjo është një gjithë që në atakon të gjithve dhe struktura më të specializuar edhe inteligencës, pa dushim të gjithja në punë, kam marrë garancin nga të gjithë, kam komunikim edhe me struktura të tjera të posaçme për të investiguar edhe në mënyrë inteligente dhe do punojmë paralelisht. Po sot për sot, unë jam në krye të këti aksioni dhe më takon më shumë të merem me pjesën operative të fikjes së zjarit, këtu edhe ku tjetë e nevojshme, por apeli shkon për të gjithë që kanë një rol për të luajtur. Ju keni bërë një punë të shkëlqyer, ju falenderoj shumë edhe ju jemi shumë mirënjohës, forcat dramatosura dhe unë personalisht, siç e thash, pa ju
mesaje shumë të nevojshme, për shembull si ai për evakuimin e fshatrave, ne nuk kemi si të shpërndajmë tot vet. Ju na keni ndihmuar, ju e keni bërë të punë. Okay. Nuk duhet mirë kuptoni edhe ndonjë ton të tejkaluar, por nuk e kam fjalën për ju personalisht, e kam fjalën për ata që i thon vetes opozit dhe mendojnë që opozit do të thotë të thuash gjithmonë të kundërt. Mos tim këtu disa. Në fakt nuk është ky qëllimi i opozitës. Un kam parë siç e thash opozita të shumta në të gjitha vendet e rajonit, nuk ka opozita që të jenë me zjarrin, ka opozita që janë me qeverinë në momentin e deri në momentin kur jemi në betejë. Por nuk kanë pas pastaj situata dhe më pas leta tregojnë që ata din ta bëjnë më mirë të punë.